to write. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. That's so innocent. Përshëndetje, unë jam Igena dhe sot do të kemi një vlog të ri. Ne dolëm pak, u kthyem, tani unë me vrapë nisa vlogun sepse dua të bëjmë afishet, kryshe, po, ja të rrugoj dhe ju pa tjetër. Isha veshur shumë holl edhe u plevitosa, më kam hyrë ethet. E kam edhe këtë kështu, edhe mos e pyes një akull. Tani që dollëm, mora edhe letër pjekje, se nuk isham, që të barbar dhe kjo, edhe duhet pa tjetër për mafishe që të ashtrojmë poshtë. Këtë bluzën e kam tër njolla, po thash me që do gatuaj, hajde, s'ka problem, po e vesh edhe ta fut pastaj për lart prap që mbasi ti lajn këto pikat e vaj që i kam bërë. Tani, ta shikoj 2 minuta atë recetën TikTok, se nuk e mbaj më të mirë dhe të fillojmë pastaj ta bëjmë shpejt e shpejt. Tani, më donte, 4 të bardha e vezës, pak krip, 250 gram sheqer, një lukë kafe uthull të bardh, edhe një lukë kafe nisështe. Ti provojmë, edhe duhesh edhe rrasja. Gjëja e parë që do bëjmë është që do ndajmë të bardhën nga e verdha. Sepse na duhet vetëm të bardhat. Okej, kështu. Do bëjmë të verdha. I hedhim edhe shumë pak kryp, thoshte, edhe fillojmë e trazojmë me këta. Një, i shtojmë një luk usull të bardh, unë ka marrë këta, edhe një luk nisështe. Edhe tani e trazojmë prapë deri sa kjo masa, kur ta kthejmë me kokë poshtë të mos bjerë. Momenti së vërtetës. Okej, nuk bie. Marrë ato masat, marrë dhe tepsin edhe ti provojmë direkt. Harova t'ju thoja që fura duhet t'jetë e para ngrohur në 100 gradë. Edhe pastaj duan të pishen për 2 orë e gjysëm. Tho është në 100 gradë. Këto, duhet... Kjo me drefka. Pishim këte, edhe i vendosim këte. Dhe like të njërë edhe të fillojnë. Kjo që nga shumë e bezdisshme. Oh my god. Pastrojmë rëmujen që bëjmë tani. Ngeli dhe pak këtu, po nuk e kam në plan tani të bëj tepsi tjetër. Të shikojmë si ka ndalë ato, pastaj me ke smet. Këtë do të fut në ngrirje, mase del kështu si akullor. Lajm shkamber. Këto vezë do i lë këtu që ti skuqim. Koja është sot. Tani, yri pak djeli, po është shumë dhe. Telefoni e tërgojmë që është 24 gradë. Ne ka pak që jemi zgjuar. Adrola është duke ngrënë akoma më gjesi. Edhe po, sot do më vi mami. Po e presim të vi.
kalet e disa rrug. Se ka korça në thjera shumë rrugë e gjatë. Madrola, jo, mbaro e kosi, shpet. Edhe do t'i kute 5 orë me fugon. Kurse me makinën tonë, për shembull, ne bëjmë për 3 orë e gjysë. Por që mami po vjen me fugon edhe do 5 orë t'vi. Unë i mblodha këto rroba që mbrem edhe nuk i palosa. Ta shpërtoj edhe fundja kush më ndalon që unë t'i palos nesër këto me Terezi. Edhe ja, po i palos tani. E mira është që nuk kam për të larë. Tani për tani do me thë, nuk kam lavatrice për të vendosë. Erdi mami edhe unë qapo për tani, ka marrë të gjitha robat që më ka dërguar motra edhe një dy që më ka bler mami, e po i bëj provë. Disa i provova më parë, tani po provoj këto të tjera, kam veshur dhe jeanset që ti shikoj më mirë, edhe po, e para është kjo. Ju thashun tek video e kaluar që doja të blija elek, ja, më ka dërguar motra. E si e kupton motra. E thashtë e video e kaluar unë, po motra mi kishte dërguar para si ta thëta të video e shë dëja i e lek. Na për shkokan edhe pashk. Të provojmë të tjera, thani. Kjo do diçka më të shkurt. Kjo është e gjatë, do me thëm pak më kështu. Edhe pak më të mbyllur këtu. Do me thëm më të mbyllur, më të hapur këtu. Diçka kështu. Këtë edhe jelekun i dhash porosi mami që të mi merte të Claudio. Ishin me ofert. Këtë edhe ja sa më kushit të kajtë. Pastaj për Adriolën. Çokolata. Plot. Karamele. Edhe bluza. Këtë mele burus. Stan. Edhe streqe. Edhe këta, masolli mami e kishte lënë vllai për mua në Korçë. Unë mbaroj për këto. Ai shumë nevojë kam. Ka që nuk më ban fare telefoni edhe duhen patjetër këto për ta mbushur. Jam mbush në makinë, po të njëherë bëjmë shumë pak rrugë me makinë dhe mua më duhet ta mbush aty ku qëndrojmë. Mami me Adrolën sa po dollën, edhe tani qa të bëjun. Është koha për të bërë punët. Kam arruar t'ju them për ma fishet, duhet t'i provoni pa tjetër, po pa tjetër. Dolën shumë mira, fix do me thënë t'am si ma fish. Unë tani i kisha futur në frigorifer, për ndaj është bërë këshu kjo kutia me avull. E ruajta këta të di që morëm ato ma fishet e pasticeria dhe thash kur t'bëj vetë i futu. Edhe po, doja thjesht të thoja që duhet t'i provoni pa tjetër, po pa tjetër. Sepse dalin fixi ato ndoshta dhe më të shishme më të mira. Me mëgjes, po i bej kafe në mami tani edhe thasht të hap të flasë edhe pak me ju këtu se nuk kam
filmuar fare. Edhe di që këtë vlogu do dali pak 2 minuta sot, 2 minuta nesër, 2 minuta pas nesër. Po që më mirëshu se pa i qa. Po ne jemi zgjuar, hangra me qesin. Edhe si qëta është tani po i be kafe në mami që bete shpejt. Sot jam pritur si shume lodhur. Se mërëm kam vjetur vonë, shumë vonë. Ndoshta ora 4, 4 e gjysëm. Aq vonë sa kam kthyer edhe emailet në kohë të websajteve që më kanë kontaktuar për të bashkëpunuar. Se gjithmonë më kthejnë në mëngjes dhe ata më kthejnë në dark, do me thënë afër mëngjesit ditën tjetër. Po tani isha aty zgjuar duke u kthyer përgjigje. Edhe po kam mbyllur shumë bashkëpunime të bukura që mezi pres ti marr edhe t'ja tregoj normal, por që duan pak të vinë. Nëse gjithsesi un po pres një pako nga Jumbo, që ajo besoj se duhet vi sot, edhe do t'ja tregoj. Bëj porositë Jumbo vetëm për të parë se çfarë dhuratë do më sjellin. Se ato gjëra do i blija edhe këtu normal, po. Hajde tash, më që është kjo dhurata në mes, edhe nëse shqiptarë që jemi duan të përfitojmë çikës, e thash bëj porositë. Flokët i kam qikë si lëmsh, se u lava më brëmë dhe vetëm të i pavën, nuk i kam shtrirë, nuk i kam bërgje. Nëjse në shpi jemi nuk në shikon njeri, përveç i ushë që po më shikoni këtu që po bëj video. Do me thënë nuk po më shikon njeri fare. Nëjse. Si përfundim, gelëm në shtëpi, nuk dollëm fare. Kam edhe kipon këtu me vete që po shfrym. Edhe po pëthoja që nuk dollëm. Do i kim në lorë, do i kim tu, do i kim aty. Më po përtoja të meresh edhe me flokët. E dini ju tash me problemin tim. Gjanë kohën shumë për flokët. Edhe kështë të shkuar të tek vlogu i kaluar që jo më stan kohën për flokët se i kam bukur. Po më kur nuk ishte i flokët e kam shumë problem në me dhe nuk dalë të këtash. Edhe po nuk dolem në asë një dhanë, po prisa pakur në Jumbo's që nuk me erdi akoma. Edhe nuk është e kam porositur në një gjithë madhe ja po. Ato dy që kisha porositur, po e prisja. Nese nuk erdi, ma se bje nesër. Me që se besoj se nese është shtumë. Po të shikojmë. Ta një thash për lajpa këtyrën, se do të tregoj me kujdeshme me lëkurën, nuk është i kujtoj shumë rëndësi. E këtë erë thash jo, qohu lajpë tyrën mos për to. Ma në fund që ko për veten të kre flokët, të bem një rikë, ndrova si i qa koma me bishamet. A trola doli me mamin, dhe ka qonë dhe pak të klodrat. Edhe kam shpëtuar të një që ka ardhur mami se mere qonë të lodrat. Edhe unë gjatë gjithë kësaj kohë isha atoja në ty, kam unë si të bëj punë, të bëj dhe ndojnë gjë tjetë që nuk e bëj dhe të nga drolën, se të kthehet për mbys, do me. Edhe, po, ka ardhur edhe pak oja e famsh me Jumbo's, po që më përtoj t'i hita marrë. Edhe dhe marrë e ndri kur të vinë nga puna. Si që thash nuk është e ka marrë shumë gjëra, po një dy gjëra që më duheshin pa tjetër. Këte i t'i gjoni dhe lavatri që ndung-dung. Nuk isha shumë roba, po thash mos më mblidhe më shumë, po i laje këto avash në vash pak. Kam ja tre lavatrice, po me shumë pak roba. Kam vënë edhe fasule për drek, edhe e kam mendjen e fjetur. Tani unë përpisja të më vinte pako nga Jumbo. Ajo e erdi, po e ndri u kthyr vonë, edhe ku shkojte posta ishte mbyllur. Nëse do e marrim të anë, po unë doja t'ja u tregoja tani te kjo video edhe doja t'u tregoja ato të bëja dhe mbyllje.
Ato nuk i mora, s'kam që u tregoj, kështu që do bëj thjesht një mbyllje. Tani nesër ne do shkojmë për piknik, edhe unë doja që ta mbyllja këtë vlogun, të filloja një vlog të ri, që mos ta zgjat shumë edhe t'ju le pa video. Kështu që po, dua ta mbyll, por si fillim dua t'ju falenderoj pa fund të gjithëve për çdo like, për çdo koment, për çdo subscribe, për çdo share që bëni. E di që nuk e them shpesh, por nuk dua të bëhem shumë e bezdisur duke thënë me çdo video, por që po, ju jam shumë, po shumë mirënjohëse, falënderuese pa fund. Po, kemi ardhur në fund të videos, unë shpresoj që ky vlog të ketë pëlqyer, si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe, edhe ne bashkë do të qemi, si gjithmonë, në video në radhës. Mua, ju pëllë dhe përqafë dhe gjitha, shemi në video tjetër, bye!